Të paktën 4 migrant kanë humbur jetën pasi gomonja në të cilën dolloshin u fundos në ujërat pranë mbrekut jugor të Francës në përpjekje për të kaluar kanalin anglez. Ekipet franceze të kërkim shpëtimi dhe mjetet e angazhuara në operacion arritën të shpëtojnë 63 persona të tjerë. Shifrat e publikuara nga zyra britanike e punëve të brendshme tregojnë se nga e hëna deri të martën që lan pas 484 migrant kishin kaluar në mënyrë të jashtëligjshme kanalin anglez për të mbërritur në territorin britanik. Në datën 18 qershor, 882 migrant kaluan kanalin me 15 gomone, një rekord i ri ky që nga tetori vitit 2022 mbi 13.000 migrant kanë kaluar kanalin përgjatë këtij viti. Në fillim të kësaj jave, qeveria e re laboriste paraqiti planet për adresimin e krizës së migracionit të jashtëligjshëm. Për kryeministrin dhe kryelaboristin Keir Starmer, politika e paraardhësit të tij Rishi Sunak për dërgimin e azilkërkuesve në Ruan nuk funksiononte dhe nuk do të zbatohej. Laboristët synojnë të adresojnë fluksin e migracionit të jashtëligjshëm duke goditur së pari bandat e trafikimit të qenieve njerëzore. Qeveria Starmer planifikon ngritjen e një komande elitare të sigurisë kufitare, pjesë së cilës do të jenë edhe agjentë shërbimit sekret të vendit.